Pak orë pas daljes nga shtëpia, Kiara përlotet. Vetëm pak orë pas daljes nga shtëpia, Kiara përlotet në fan club. Me duket sikur me ka ikur një pjesë e shpirtit. Kiara përlotet ndërsa sheh një klip të përmbledhur, derisa ka qenë ftuar në fan club një ditë pas daljes nga shtëpia e Big Brother. Më falni se ndihem e emocionuar. Kur shoh tani një pjesë nga klipi, mu kujtuan dhe gjëra që edhe i kisha harruar. Kur e shoh tani që kam dal jashtë dhe me duket sikur me ka ikur një pjesë e shpirtit tim, kërkoj ndjes kur ndonjëherë është dukur sikur po ndodhte gjema, por thjesht ka qenë presioni. Ndihem shumë e lumtur sepse kam përjetuar 90 ditë brenda me njeriu në zemrës, tha Kiara e emocionuar. Ajo ka përshkruar edhe momentet e para, pasi është zgjuar ditën e sotme. Sa po u zgjova, u kujtova se nga e majta ime, gjithmonë vinte Luizi dhe me jepte puthjen e mëngjesit. Pastaj kujtoja se mos kisha një kamerë si për kukës, që ne e quanim spioni. Mu desh pak ku, sa te kuptoja se isha në shtëpin time. Unë se kam thënë do një herë se kam luajtur në shtëpin e Big Brother, por unë kam qëndruar dhe e kam shijuar. Sa kam dal nga shtëpia, më ka përqafuar tezja në studio për një 2 orë. Kur ika në shtëpi, përqafuva nënën dhe gjyshin, e vetëm kemi folur për gjërat e bukura mbrëm, ka thënë Kiara. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.